Thën rinit që reforma do miratohet sot. Po nesër ç'ndodh me qeverinë? Kushtetuta është shumë e qartë në këtë pikë. Pyetja e dytë është pyetja që ka të bëjë me procesin politik. Pyetja e parë në lidhje me efektivitetin e reformës, kushtetuta përcakton elementet se si dhe se çfarë numrash duhen për të votuar. Është gas mazhoranca sakrifikoi me rast se nuk miratohet me konsensus e reforma. Mendoni se nesër nuk do të ketë më një qeveri PSLS-i? Kjo është një çështje më pak e rëndësishme se sa reforma. Reforma besoj që gjithë kanë rënë dakord në artikulimet që kanë bërë para opinionit publik që ka të bëjë me fatet e vendit. Ndërsa çështja e numrave, çështja e konfigurimeve, çështja e besueshmërisë që mund të ekzistojë një për një koalicion apo për një qeveri të caktuar zgjidhet me mekanizma kushtetues, jo me deklarata. Dakor. Zoti Bushari, kam dhe një pyetje të fundit. Kemi një Kovelin duke folur. Referuar asaj. Ne ka dalë zona Kovelit dhe kam përshtypjen që nuk na shohin. Nëse. Jo, jo, na shohin, jemi në transmetim. Jemi live zoti Bushari. Referuar detyrës suaj si ministër jashtëm. Këto 48 orët e fundit, veçanërisht ajo çfarë u pa dje nga faktori politik në Shqipëri, e ka luajtur besimin që kanë ndërkombëtarët tek ne, sa na ka dëmtuar ajo çfarë po ndodh deri më tani. Unë jam ministri i jashtëm i Republikës së Shqipërisë, nuk jam ministri i jashtëm i ndërkombëtarëve që duhet interpretoj qëndrimet apo mendimet, e kolegëve të mi. Natyrisht do doja shumë dhe do preferoja që e gjithë paketa ndryshimeve kushtetuese të kishte një prëndësi të qartë të klasës politike shqiptare dhe një mbështetje të natyrisht faktorit ndërkombëtar. Por siç e kam thënë edhe në studion tuaj para pak ditësh, me zotin Basha është vështirë të biesh dakord sepse sot është ditë, siç e shohim unë dhe ti, dhe jam i bindur që po të pyesni zotin Basha mund ta bëjë edhe ditën natë dhe natën ditë. Është i famshëm për këtë gjë. S'duhet ja marrim për tërës. Faleminderit.